Pas refuzimit që i bëri sot kryetaria e kuvendit Kosovës Hashim Thaçit për të informuar kuvendin mbi takimin që ai pati në shtëpinë e bardhë e Aleksandr Vučić, presidenti Kosovës zgjodhi të informojë dhe të jap detaje përmes një konference për shtyp. Thaçi tha se takimi u organizua nga emisari i presidentit amerikan Richard Grenell dhe prezent ishte gjithashtu dhe këshilltari Donald Trump, Robert O'Brien. Për presidentin e Kosovës takimi tregoi rikthimin e Shteteve të Bashkuara në Ballkan dhe specifikisht gatishmërinë e saj rolin në marrëveshjen midis Kosovës dhe Serbisë. Për Thaçin takimi ishte i rëndësishëm pasi lehtëson dhe ofron mundësinë e një marrëveshje finale Prishtinë-Beograd. Në lidhje me rolin e Bashkimit Evropian në proces, Thaçi tha se Unioni nuk po bën asnjë përpjekje qoftë edhe për të bindur disa vende anëtare që nuk e kanë njohur ende Kosovën shtet, duke shprehur gjithashtu mosbesim se do të arrinte të bindte Serbinë për një marrëveshje përfundimtare, e cila do të kishte pjesë të saj njohjen e pavarësisë së shtetit. Presidenti Thaçi tha se edhe për këtë fakt, duhet që Kosova të ketë besim se me Shtetet e Bashkuara, e cila ka kontribuar aq shumë në arritjen e pavarësisë, do të ketë një marrëveshje finale dhe të pranueshme nga të gjitha palët. Emisari Grenell tha presidenti, me guxim dhe vizion është angazhuar maksimalisht për dy marrëveshjet e mbarshme dhe për atë të pritshme dhe se Kosova duhet ta shfrytëzojë këtë moment dhe nuk duhet paguaj çmimin e vonesës. Tha që gjithashtu kërkoi unitet nga faktori politik dhe institucional për çështjen, gjë e cila sipas tij do t'i lehtësonte punë miqve amerikan dhe partnerëve të tjerë, jo vetëm për t'i dhënë fund kapitullit të luftës, por do t'i hapte rrugë kapitullit të paqes, aderimit në NATO dhe Bashkimin Evropian. Presidenti tha se Kosova e ka rastin tani dhe jo më vonë, dhe se momenti është historik dhe vendimtar. I pyetur nga gazetarët në lidhje me ftesën që i ka bërë kryeministri Albin Kurti për një takim të dytë, Thaçi tha se do të takojë të gjithë liderët politik dhe se Kurti nuk e ndan nga krerët e tjerë të partive.